shkruan Sokol Pepushaj. Iliometën e ka tradhtuar trimëria. Nuk është kur më ai që nuk ishte perëndita pyes, ku e more zotrote gjithë këto pasuri. Aspaku nuk është në rinin, kur Fatmir Mediu e Ilir Beqa përcaktonin koeficientin e konflikteve të mafjes me drejtsin, vetëm se ishte gjithmonë hapur qesja për adoleshentët e drejtsis. Qesja së mafjes dhe qasjes së likes u është ngushtuar qafa sot. Ilir Meta nuk e deshi fati, ka që pati me nder me thënë psikopati. Nuk pas ka qenë shkruar të bëj hero anti-amerikan, të luftonte me tanke, të gdhende si monumenti monologve në përburgje, e studio televizione që pasurit i gëzonte Monika. Meta nuk gaboi asse nuk vrau veten si trimat kur u vjen fundi, asse vodhi sa mundi, se edhe Babloku e Lalieri, atë punë e bëjnë për dit, sa era e rënde e korupcionit, ku tërbon nga koshat e plerave të Tiranës, e deri te kosherit e bletve të FBI-s, që korupcionin ton për fatin ton, e bëjnë mjalt në hojet e veta për interesat tona dhe të tyre. As Babloku e Lalieri nuk do të vare në ndonjë pemë të pyllit orbital, për ata nuk kanë gabuar si ish presidenti, nuk e ngritën asnjëherë gishtin, por çdo herë bishtin, përballë Amerikës. Ilir Metën e tradhtoi edhe truri i vet, në kohën që duhej heshtur para ambasadores Juri Kim, u bë edhe motrim. Juri, ose Juria e përvojës së diplomacisë dhe Saliu i tropojës së përgjegjësisë, nuk zgjodhën rastësisht fush betejë foltoren, aty ku tanket janë kot. Flasim sot për ata që e dinë se fjalën nuk e vret tanku. Me fjalë janë zgjidhur nyjet e njerëzimit që para se fjala ta mësoj Biblën të flas, me njeriu që e beson dhe atë që nuk e beson. Kudo hyn fjala, dueli dyzohet. Kudo shkon tanku, nyjet lidhen. Se i shtrëngoi nyjet e duelit të marrëveshjeve, Hamasi po e haj qafën e patës. Edhe Hamasi palestinez, edhe Hamsi albanez, i kanë mbushur brekët e fshirën pas turmave. Misioni i Like Floririt ka humbur aftësitë e kërcënimit nga foltoria e Sali Berishës, sa ka filluar të bluajë në stomakun e art, në nështrim për i Burracaku, duke nxjerr dhëmbët spakut, duke i veshur akuzat ndaj tij me rrobat e dëshmive që ai jep për miqtë vet hajdut. Lajmi i madh fshihet tek vogëlsirat. Sjellja e re e Likes dhe sjelljet e sfidave nga Amerika të prokurorëve të spakut në kulturën e kultivimit po japin efektet e ndryshimit. Ka ngelur në rrjetën e peshqve të mëdhenj, dhe jo vetëm që nuk i këndot, por jashtë optikës së spakut, nuk vete dot as në nevojtore. Prandaj na pëlqen të lajmërojmë njerëzin se Altin Dumani po mbush Altin në Amerikë, Ilir Meta po mbush brekët në foltore. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik.